Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Ndarja nga jeta e Shpat Kasapit, familja vjen me këtë njoftim të rëndësishëm. Pas ndarjes nga jeta këngëtarit të njohur dhe shumë të dashur Shpat Kasapi, familja e tij ka bërë një njoftim prekës që ka prekur zemrat e të gjithë admiruesve të muzikës së tij. Përmes një postimi të shpërndarë në rrjetet sociale, familja u ka bërë thirrje miqve, të afërmve dhe publikut të gjerë që të marrin pjesë në të pamen e organizuar në nderim të artistit. Ceremonia e të pames u zhvillua 3 ditë më vonë, në orën 7 në Shkup. Familja theksoi se të gjithë ata që e kanë vlerësuar ishin të ftuar të merrnin pjesë. Ndërkohë rikujtojmë që të shumtë ishin ata që ishin të ftuar dhe që morën pjesë në atë ceremoni në nderim të këngëtarit të njohur Shpat Kasapi.